harru që kemi shkuar në Prishtinë, kemi thonë, djema do më më pagu ta shtaj ajo se edhe na kanë dhënë anën tjetër të lumit. Po, na kanë dhënë anën tjetër. Po flas për pjesën. Ju thatë që Golemi ishte një surprizë për të gjithë ju. Po. Pse ishte surprizë? Golemi është plazhi i konsiderohet më i njohur. Po, na mas bojë jam i çuditë se çuçi thonë këto pedonale lungomare ja vojnë. Po, pobre kemi vetë brapa na me zona pedonale i themin ne ose po. E ajo ecja në Golem, ai pedonolja lungomare, po, ishte fantastike. Edhe hotelet ishin, domethënë hotele, unë e kam pas përshtypjet për Golemin që vazhdon me kohën 2010 diku atje. Ato e kishte hotele luksoze, domethënë. Okej, fakt. S'po i përmendim më, amna po, hotele fantastike, edhe restoranet shumë të mira. Edhe pastërtia fenomenale, domethënë në Golem, po më ishte më shku edhe më pushu mirë, domethënë edhe nëse je që i ke kalu pushimet në Vlorë ose diku. Pash një rast në Shëngjin që flisi edhe për all inclusive. Ka dhe shërbim all inclusive? Delfini ishte all inclusive. Edhe ishte all inclusive në hotel i ri, i mirë, resorti Delfin. Po nuk ishte vetë Delfini, ishte edhe disa tjera aty që janë. Brat, ky miti që shqiptarët e Kosovës nuk kanë shumë peshk, duan mish, është i vërtet? Tutëm ka pak se ai thoni hala jo këtu në. Po. Okej. Okay. Shumë friksuam, kena një fobi ndaj halave që na ngjecin në fyt, po kanë filluar me ëngër, domethënë u rrit kultura, ka filluar një kulturë e re e ushqimit me peshk, ushqimeve detit në përgjithësi. Ushqimeve detit tash. Është një pjesë edhe e din që kushton me shtrejt, kërkojnë edhe ushqime tjera. Në temë që e kemi pas me Visorin dhe me Burimin ka qenë pse Shqipëria nuk e bën, domethënë se Vlora për shembull me Orikun. Ja, dhe kjo duhet të jetë në Divjak. Kën Divjak, Divjak, po. Po edhe për shembull, prej Vlorës në Orikun po bëhet pedonalja. Po. Shqipëria nuk është shumë vend i madh me u bë, me u lidh me pas e ecshme me kom prej veriut në jug e gjithë Shqipëria me u bë, domethënë. Po, po ti. Nuk po po dikush do të më bëj atë, domethënë do të më nisë iniciativë që më kanë aksesme sepse ne kemi periudha kur jemi detyruar u fut në përpeme, jemi rrëzu prej lisave, po, të mënu me kalu një pjesë tjetër. Ja, ajo është një lloj aventure, po, po s'u markua shtegu që të jetë lehtësisht i kalueshëm. Po, diçka domethënë me pas Shqipëria që të përparësin krahasim me vende tjera. Por mos harroni që Shqipëria ka të markuar malet dhe Alpet. Se Alpet kanë shtigjet markuara perfekte, por bregdeti nuk i ka shkuar në mend njeriu që ta bëjnë këmbë. Është gjynaçë që s'bëhet, domethënë. Po, është shumë e lehtë nëse me pak angazhim bëhen disa ndërhyrje që me po, me disa ura, disa ura drunit druri, që mos e kishin ambientin. Gryderdhjet. Me të kalu ato pengesa sa më lehtë, atëherë ne na duhet të është e menaxhueshme edhe është një ecje që pothuajse secili njeri mundet me. Ne na duket sikur ka një problem me ndërtimin shumë intensiv në bregdet. A është shumë i ndërtuar bregdeti? Palla, unë jo, Fevzi, mendoj që jo. Domethënë, nëse kemi çësje sepse ne shohim vetëm pjesët vizive jo, ku shkohet, po pjesa tjetër. Domethënë, prej Golemit nuk i ndërtim më deri të diku, domethënë. Deri në Vlorë. Deri në Vlorë s'ki ndërtim. Në vëndë dhe ku është të ndërtu me tash, mas për që në Golem, ki me pas vetëm një ndërtes, aty është zdo vend butës, ki ke qenë Monte Carlo, ke qenë vene, a është, që më dhonë, overbuilt, aty edhe kushtojnë shumë, po ki pjesën tjetër që është i virgjër komplet, në më dhonë, prej Golemit, dhejnë Vlorë është komplet e virgjër, pasta e ki Vlorën aty pak, pasta e vazhdojnë pjesa tjetër, për nuk është shumë ndërtu me, kapacitetet e Shqipërisë nuk janë as 10% përdorne, në më dhonë, kapacitetet e turizmit Shqipërisë.